Ka shumë nëna të reja që i bëjnë pjesë fëmijët në videot e tyre në rrjetet sociale. A është diçka e mirë kjo? Herë, në aspektin, unë përmerëm pak në aspektin profesional, duke qenë se në eksperiencën time merrem shumë edhe me të drejtat e fëmijëve. Absolutisht që nuk është diçka që sugjerohet dhe këshillohet. Pse? Ta le ta shpjegojmë këtë gjë. Atëherë, pse? Nuk e ka fëmijët nevojshme të ekspozohet aty. Fëmija, kur është fëmijë, ka nevojë për lojra, ka nevojë për dashuri, ka nevojë për aktivitete që e mbushin atë dhe jo që mbushin të rriturit. Po merrem pak në aspektin social. Pastaj në aspektin ligjor është që fëmija nuk duhet të ekspozohet. Ne nuk e dim se kundrejt çfarë rreziku ekspozohet, për të mos i hyrë shumë gjërave të tjera, pra nuk është e këshilluar absolutisht që një fëmijë të jetë pjesë e rrjeteve sociale. Elona, si e mendon këtë se ju i postoni fëmijët shumë në rrjetet tua sociale? Dhe pse qeshe? Qesha sepse është një temë paksa me dy pole. Dhe personalisht nuk besoj që është një problem, për aq kohë sa në një profil tëndin që ke një target group të caktuar që kryesisht janë nënat e reja, nuk më duket as pak shqetësuese nxjerrja e fëmijëve. Të paktën ky është mendimin personal dhe nuk kam pasur asnjë problem, përkundrazi, duke nxjerr fëmijët dhe duke treguar në forma me shaka problematikat që ka një nënë e re me fëmijë të vegjël, është rritur gjithmonë më shumë komuniteti nënave dhe kjo gjë më kanë ndihmuar dhe mua dhe nënat e tjera, kështu që